Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për efektimin e policisë Alban Trimi, i cili u gjen në një tavolinë së bashku me viktimën Elton Çiça. Prokurori Enklit Gjini në një seancë me dyert të mbyllura i ka argumentuar gjykatës se Trimi është personi i dyshuar për veprime që sipas prokurorisë janë kryer me qëllim për të penguar zbardhjen e vrasjes së Çiçës. Hetuesit dyshojnë se është fshehur pistoleta dhe celulari që mbante viktima. Për të njëjtën akuzë, ato të fshehjes së të vërtetës mbi ngjarjen e burg, po mbahet edhe doktori Redjana Raja.